e do Gelianin vetëm për vete, ky i fundit nuk i përgjishet. U transmetua takimi par i Sindit dhe Gelianit, të dy ata u shfaqën shumë të afërt me njëri tjetrin dhe nuk munguan bisedat e ngrohta, kërcimi dhe përqafimet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë kërcimit, ata të dy u afruan akoma më shumë në një moment u dukë si kur do t'i jepti një puthi njëri tjetrit, por nuk ndodhi. Ky takim çmendi Sarën, e cila u shpreh shumë xheloze për mënyrën se si Giliani u sol me Sindin në takim. Madje ajo, nuk nguroj të ironizonte Sindin duke pyetur Gilianin, pse nuk e puthe se u lo dhe shkreta, por Sindi ju përgjish duke thënë se nuk e lejoj ajo që ti jepe i puthja. Më pas situata ndryshoj dhe ishte Sindi ajo që shfaqë shenja gjelozie. Sara aftoj Gilianin për një takim 4 minutës dhe a i pranoj. Për këtë arsye, Sindi refuzoj që të transmitoj pjesa e fundit e takimit me Gilianin, duke u shprerur sa i nuk e respektoj për derisa pranoj që të bënd të takim me Sarën. Me gjitha të, takimi 4 minutësh me styre ndodhi dhe madje Sara bërë një deklarat shumë të fort. Ajo u deklarua vetëm për Gelianin, duke thënë se nuk i pëlqen më asnjë nga djemt në program përveç ti. Për momentin fokusi im je vetëm ti, ti e arsye pse unë po rikëtu, u shpreh Sara, teksa syt i kishte të mbushur me lotë. Mirë po Geliani nuk ju përgjish në të njëjtën mënyrë duke i thënë se është i lodhur me këtë fjalë dhe kërkon vepra nga Sara. Ai tha se kërkon kohë dhe nuk u deklarua për të.